Në fshatin Rezoll të Skënderajt, në një kasolle të vogël e të ftohtë, pa kushte elementare të jetës, dikur jetonte familja gjashtëanëtarshe Oruçi. Gjendja e rëndë ekonomike e sociale që mbretronte dhe mbretron akoma në Kosovë, kishte kapluar edhe familjen Oruçi. Ata mezi po siguronin bukën e gojës e për shtëpi as që mendohej. Një dit, lindi një diell për këtë familje. Në derën e tyre trokiti një dorë shpëtimi. Ishte Mirankel Mendi, një bashkatdhetar yni që jeton në Suedi, i cili së bashku me një grup shokësh të tij bashkatdhetar tanë në Suedi, vendosën që të ndihmojnë një familje kosovare në nevojë. Vendosën t'i ndërtojnë shtëpinë familjes së Hasan Oruçit nga Rezolla e Skënderajt. Fal kësaj ndihme, familja Oruçi tani jeton në këtë shtëpi, për të cilën zoti Kelmendi u përkujdes edhe për mobilimin e saj. Familjen e Hasan Oruçit në fshatin Rezoll, pra familje kjo e cila që prej vitit 1999, do më thëmë pas luftës në Kosovë, ka jetuar në kushte jashtëzakonisht të vështira banimi, si që po e shini në një kasolle të vogël e cila nuk plotëson kushtet elementare për të jetuar. Ndërsa tani të nderuar teleshikues, familjes gjashtëanëtarshe të Hasan Oruçit i është kthyer buzëqeshja në fytyrën e tyre, pasi që një bashkatdhetar i yni, Miran Kelmendi, i cili jeton dhe vepron në Suedi, pra bashkë me një grup tjetër bashkatdhetarësh që jetojnë në Suedi, ka ndihmuar këtë familje dhe i ka ndërtuar këtë shtëpi e cila tani është komplet edhe e mobiluar dhe familja Oruçi jeton e lumtur në këtë shtëpi. Në pamundësi që ai të vinte personalisht i dorëzonte qelsat e shtëpisë, Mirani porositi vllahun e tij zoti Ramadan Kelmendin që ta bënte këtë. E nderuara familje Hasanit, të nderuar ju bashkëqytetarë të fshatit, kam knaqësinë, po edhe nderin shumë të madh që sot në emër të familjes Miran Kelmendi dhe një grupit vogël bashkëshatarëve tonë që jetojnë dhe punojnë në Stokholm, familjes së veteranit të ushtrisë shlimtare të Kosovës, Hasan Oruçit, që ja dorëzoi qelsat e kësaj shtëpie, e cila është ndërthuar nga vullneti i tyre i mirë, është meremetue dhe është mobilue me të vetmi qëllim që si gjitha familjet kosovare, edhe kjo familje, të ketë një kulm mbi shtëpi, të ketë një rehati dhe të ketë një jetë më të mirë. Edhe ne mund që jeni këtu prezent, edhe juve, unë e kësoj familje i dëshiroj çdo të mirë. Dëshiroj që të jenë të gëzuar, ashtu si që duhet të jenë, të gëzojnë dhe të përjetojnë ngrotësinë e një kulmi të ngrotë për antarët e saj dhe për antarët e familjes. Qofshit për jetë të gëzuar dhe u shërbeft për të mirë kjo shtëpi që është ndërtuar nga donatorët. Dy fjalë, kush është ai që ju ka ndihmuar? Faleminderit për ju shumë. Miran Kelmendi, familjen e tij përshëndet shumë dhe shumë të tjerë që ne kanë ndihmuar për këtë familje. Faleminderit shumë, Allah ju shpërblet të gjithë. Ky djalë apo vllai yni që ju ka ndihmuar ka qenë punëtor i Trepçës. Është thys është pjesëmarrës në greva, ka udhëtu për mitrujicës e në Prishtinë për lirin që po e gëzojmë në sot, ka qenë dorëdhënës
dhe ka nda mjetë për 3% për vendlindja fred dhe në fund ka nda mjetë edhe për ushtrin. Të gjitha i ka deponume dhe ne jemi të gëzushum që në fund në lirin të Republikës Kosovës ka vendos të ndërtoj një qytetari, një ushtari, ushtri, slimtari të Kosovës, banes. Edhe her, urime me fatë. Faleminderit shumë të ju. Unë nuk i kësha dëshëru asë një familje tjetë pa kulmi kokë. Personalisht ndije mirë me një vla që ka vënë kontribut në moshën e ti dhe në veçanë ti që ka gjetë forcë, shpirtënore, guxim moral të ndërtoj këtë pikrisht në mesin kur zhvillu një luftë e madhe, një ushtari aktiv të ushtrisë shërimtare në Drenicë. Ai ka pas mundësi edhe në fshatin tonë, ne jemi nga fshati Kelmend, komuna tashë e Zveçanit, fatkeqësisht, të ndërtoj edhe atje. Por me këtë ka tregu dhe ka desh të tregoj dhe mërë gjërsin se nuk është i mbyllën në rrethin familjar. Neve në kanë dimur, neve në ka bërë shpinë lagjët boshtjakve, tjera, tjera, këtu e në qashtë e tjera, por pa tjetër unë po shofë edhe ju ndihni mirë edhe të gjitha ata që u zoni veprim në distancë pak geografike për në kuptimin shpirtënor afër. Ky humanitet do të vazhdoj, ata jo në aksionin si për të ndihmojnë. Është fat i keq që edhe nga institucionet nuk po ndihmohen sa duhen kur po vinë për t'i kry punët ma shpejtën kiton. Unë harrova të falenderoj edhe kryesin e punëve, po ashtu me Hide Geci nga Lausha i cili me të vërtet edhe ai ka dhënë diçka këto. Unë nuk e di sa ka dhënë ai, besoni që se di as vllaus ai ka kushtu, se do t'jap kisha thonë, por e di që me vullneti më të madh është kthyer atë ditë kur është ardhur prej Likovcit dhe thotë unë kam vendosur atje të ndoj në shtëpi. Shumë emocionum që patëm rast të jepëm një kontribut sa të dvagen, pas gjithë kontributeve që ko pas kohë dhe tradicionalisht në frymën e dukur për të dhënë Zotit shpirtin, ndërsa atë dhe vjetën. Kjo është vetëm një kontribut i vogël i vllaft i cili sot në pamundësi tjera nuk ka mund të jetë fizikisht këtu për të jepë çelësa drejt për së drejti nënës dhe djalit të tij, i cili me të vërtetë kishte bërë një jetë pa far dinitet, një jetë shumë të rëndë dhe të vështirë. Apeloj të gjithë ata që kanë dhe veçanërisht institucionet e vendit që vëmendja të kthehet. Ka njerëz që janë më meritorit. Drenica është shumë meritore. Djemët e saj dhe bijat e saj dhe gjaku i tyre na bëri që sot i kemi lirinë. Ndërsa ne që po gëzojmë është borxh që të punojmë dhe të kontribuojmë atje ku mundemi dhe ku duhet. Këta patë nevojë, ndërsa ne u afrum. Në realitet ata në Suedi u afrum ndihmën e tyre dhe këta sot janë me kolumbiko. Është kënaqësi kur ishte këta fëmijë gëzuar sepse këto dhe këta është armëria e vendit. Ata kanë gjenjen e humanitetit shumë të madhe dhe ende e kanë dashurin për Kosovën, si kur që e patën para lufte, kontribun me mjetë për armë, për luft, për mjetë mjekësore, për këtë kombë. Tash kontribojnë në pace për zhvillimin dhe integrimin e vendit. Këtë mu e gjenë vetëm të shqiptarët, këtë humanitet të rallë e gjenë vetëm dërnej, dhe kjo është knarësi. Të lumtur e falënderues, ndihen e gjithë familja Oruçi e në veçanti zonja Zahide, e cila mërzitej shumë që e shihte djalin e saj të jetonte në kushte jashtëzakonisht të vështira. Faleminderit për ty, ne i falenderoj shumë, se nuk u koni njerë që nuk ka punu, po kënë zjarë me i thonë zjarë më hinë, vetëm që s'ka muhin me punu më në qatau me që shtu, e këta i falenderoj shumë, e për zotit e për njëve kanë të minja e njerë shumë, zëtë i një mjë, kur zëtë i mësë. Mirë njohës ndaj këti akti human, janë edhe bashkëfshatarët e Hasanit. Parë sa ditë shkishëm edhe për kujtimin e
natë 8 dëshmorë martirë të Rezalës, e në mesin atyre martirë të Rezalës, ishte edhe baboj ti Isa Kararuqin, që është vrarë prej këtyshet ofër 70 metra larkë me 6 gosht në vitet 1998. Kështu që ju si bashk adetarë e vëlezërtarën, që këni dhonë këtë kontribut, ka që të ndishëm, ka që humanitarë, nuk dimi si të thejmi, po të ashesim edhe dhejën e dukës Rezalës, nuk mund t'ja këthejmi. Por vetëm Zot i shala ja këthen, këtë bëmërsi, edhe këtë notë ka që lartë të mëritarë që këni bëmë ndaj këti njeri ju, e të familjës së martirët, po dhe kë njeri ta që do t'jetan këtu, kë është ushtarë, i cili e ka lonë shatën në orë, ka qenë duke prashitën, edhe i ka thonë shokët do të njësim për Shqipëri, për të matosën, vetë Zotëri Hasan Arruqi e ka lonë shatën në orë dhe nuk e ka ditas babaj vetë, se ku ka shkuar në Shqipëri, edhe të themin në kofi ka hje gurin e toka shqiptare, edhe shë matosën është këthyre me armatim, kështu që kjo e ka lonë notën pra dhe adit që ka kalu kufi në shqiptare. Ndërsa ju si bashkëdhëtarë që jeni, ju jeni duke dhonë një notë, ju që jeni larkë atë ishit, por më duke se edhe pësini atje, ju jeni duke përnumë për Kosovë 24 orë për ndërprejnë duke të asgjomë si jeni duke bërë. Kështu që në këtu momente, kjo gëzim, kur e shofë këtë familje, edhe ne do të shumë që me këta familje do të kjetë një jetë qetë, juve, Zotë edhe njerë, thejmë, ju shpërbleft, mi po, drenica si drenicë, ka nevoj më të vërtet endet në të në bëhet, mi po ju i ka ra shumë barë rëndë ju e bashkëdhëtarëve, që ju shpër viteve të thejmë, 80, që këni qenë, e këni ndohat njësën e juj, vetëm Kosovën të shpëtërin nga këthetër barbara sërbe. Mi po, dora ju, ndima juj, ka qenë e barabartë, thejmë, sikur me ato bombardimet e natës, që i ka shpëtuar Kosovën, ashtu dhe ndima ju, është duke shpëtuar këtu momente, këtu ditë më të vështira. Pra ndaj edhe një jetë, shofqit në ndërum, e të falendrum, edhe dhejë i kësoj tokë të Rezalës do t'i shpërblenë gjithërë. Ky gjast human i Miran Kelmendit dhe familjes Kelmendi duhet të jetë shembull për bashkëdhëtarët tanë që kanë mundësi të ndihmojnë familjet kosovare në nevojë, thot Mimoza, gazetare e cila kishte shkruar artikuj për gjendjen e mëhershme dhe të tashme të familjes Oruçi. Majlinda, ky është një rast shumë humanitar, unë kam qenë para disa muajve, ku familja Oruçi jetonte në një gjendje shumë të vështirë, ju e dini shumë mirë se si ka qenë dimri i vitit që lam pas, një dimër shumë i vështirë, me kushte shumë të vështira, unë e falenderoj shumë familjen Kelmendi, i falenderoj ata nga Suedia, e dëgjuan, unë shumë afirmime ka pas për këtë lloj familje, dhe të gjithë i bëj apel të gjithë bashkëdhëtarët që të jenë më të bashkuar si ky rast. Falenderoj në veçanti familjen Kelmendi që e bëri me këtë shtëpi shumë të bukur, familjen Oruçi që i gëzoi këtë fëmijë dhe i bëri të lumtur këto 6 anëtar të kësaj familje. Kjo ishte domethënë apeli për të gjithë bashkëdhëtarët, për shëndetja dhe falënderimi për familjen Kelmendi dhe do t'ju kisha thënë egzofshin shtëpinë e re familjes Oruçi dhe të gjithë familjet që kanë dhënë shumë për këtë Kosovë, që kanë luftuar, kanë derdhur gjakun, të gjithë këto familje të nderuara, t'ju bëhet një përparësi e madhe sidomos që të kenë shtëpinë e tyre. Faleminderit. Së fundi nga familja Oruçi këtu në Rezalë, shfrytëzoj rastin të ju përshëndes ju dyve personalisht, Majlindën dhe Amirin, në veçanti të TV Mitrovicën për kontributit që dhatë për të bo sot një incizim të këti aktit të dorëzimit të qelçave. Realisht po ju them, shprehi ndinjo të thellë ndaj 3 TV-ve nivel të Kosovës, Nisë të Nishit, RTK-s dhe KTV-s, të cilat kanë qenë të ftuara,
dhe nuk kanë ardhë në këtë akt të dorëzimit të Cilca. Jo për të bë propagandë, ku ta dion, po ti kisha ftuar në një drekë ai dark të gjithë do të shinar. Ju erdh pa drekë dhe pa dark. Zoti dhe ju ju shpërbleft. Ju faleminderit. Me respekt, ja dhomi këtë portret të dëshmuar dhe të martirë të rëzatë, shenë kujtese që ky njëri e ka dhonë veprën, e ka dhonë veprën në vendin ku ka dhonë shumë për lirinë dhe armërinë dhe përmërsinë të lirinë e Kosovës. E ky portret që hipet do të jetë kujtesë për në zemrën tinë, por në zemrën tonë që pëllojmë këti njëriut, nuk pëdhimi që kam i shpërbly me një veprën matë modhe, veçën duke me thonë se ne kemë dhonë shumë si fshatë për lirinë e Kosovës, por këta kanë dhonë të thejmë edhe ma shumë si bashkëtetarë këto momente kur po i qetësoj shpirtrat e kësoj familje, por tërë fshatët tërën me këtë shtëpi këto qëllë. Kroha kësoj këti donatorit jalo për të libën më monografi, që do tjetë një dhurat ndere respekti, mirë po kjesë do tjetë dhurat a fundit për këtë njëri, ne do të mundohemi që her pasere këtë familje për rejtën e ti, që të taftohemi në ndonje ndaj e kështu, edhe të apërjetohemi ato gëzimet edhe matë qeta në lirin të përmërsin e Kosovës, po edhe njerë e përshëndes familje e këti në bashkëtarë që është këtu, po edhe atje ku gjindë të ajtë duke përnumur atje, edhe rejtën që kanë demu atje, e shala zote edhe njerë ata e shpërblen, që është thejmi mënyrë pak kufishme me ato shpërblimet që meriton një njeri, kash njeri ndreshëm me vlera kombëtare. Faleminderit. Ditën e mirë, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Fotra. Shpresojmë që në shtëpinë e re të familjes Oruçi të mbretëroj gjithmonë hareja e gëzimi, ndërsa shembulli i familjes Kelmendi të ndiqet edhe nga të tjerët.